Shikues të emisionit Top Play, për shëndetje. Jenemi me rubrika 11 qenë nostalgjisht tashmë të njohur përvesoj për ju. E kam knatësin që këto afër vetës të kem një trenerin e trenerve, faktikisht një legend të futbolit kosovar, Bacanajet Shosholli. Bacanajet, shumë faleminderit për kohën. Për shëndetje, Lorik, për ty dhe për të gjithë stafin e ju i këtë. Faleminderit. Tashmë besoj, jeni edhe ju i njohur paka shumë me këtë rubrike dhe qka realisht po kërkojmë, po fillimisht kisha dosht me u ndalë tek disa nga pikat kyqe të karriera ju a shumë veçare dhe pëse na dojnë. Në emision është pak për me për mbledhë të gjithë karriera juve, po këshën fillu me njëherë, jeni lindur me 16 prill të vitit 1925 në Mitrovic, edhe karriera si futbolist nuk ju ka zgjatë shumë për shkak të kohës në cilën keni veprua asaj kohë. Si 28 vjeçare keni nisë zëjën e trajnerit, në vitin 73-74 tek Radniku tash i njoftën si Kosova e Vushtrisë. Edhe pas përvojës të kjo klub, aktivizoni të klubive në lindje si ndim trajner i Dušan Varagić. Okej. Lurik, kështu, them, o e vërtet, kështu, po mendoj, kështu, karjerën futbolistike kam filluar të vitin 57-8 si pionerë, do në me shokët e shkollës të lagjes në klubin futbolistik Trepqa. Kam kaluar në për të gjitha gjeneratët, ashtu, po mendoj, duke filluar, do në për i pionerëve, kadet dhe juniorëve, dhe rete ekipi parë. Në vitin 62-63, si juniora të rekantonë, dhe më dha, pas tani është 1-19, kam nëjtë për reputacionin e Kosovës, se bashku ka qenë me kolegu i Borim Matipi, Luan Prekazi, Fiki Hyda Verdi, Flamurtarit, një shepci, gjevdet një shepci i Ajvalis, dy vite me radhë, më 62-63, pas taj 66, gjitha që kom për U21, bile ashtu seleksionu si shte profesor Arsim Femiu, dhe pas taj në ekipin e parë, dhe më thonë Trepqës kam vazhdu dherin vitin 66-67, dhe duke mëse pas atë, po mendoj, jo vetëm unë, mirë, po shumë ashtu, po mendoj, futbolistë, gjeneratë të sime, dhe më thonë se kemi pas atë, po mendoj, dhe më thonë, them ashtu, ndërën, vërtet, ashtu, atë lokëshët, jemi ashtu, po mendoj, në ekipe, sepse ka qenë një regullë atë, po sa qenë në klubin futbolistik të Trepqe, që ka qenë që është thjesht politike, në të se nuk diskredatë të ju, dhe më thonë, atë ko, dy, tre shqiptar, apo një, dy, treti nuk ka pas shansë të luaj, apo asë një shqiptar. Që ka qenë politike t'il, dhe duke mëse pas hapsiren e dur, kom kalu në klubin futbolistik Remondi, që dhe ka bo, po më dhe ishtu, ka marë pjesë në ligën e partë të Kosovës, në nërë dy vite, që në vitin ndikun 67, dhe më thonë, kom praktisë ashtu futbolin, duke normalisht mëse pas motiv për atë, dhe më thonë që, sepse në atë botë Trepqa ka qenë e, dhe më thonë, klub shtu mi madhe, kështu që, dhe më thonë, në një moshë shumë të rej, kam praktisë futbolin, në vitin 70, pas taj, kam kry kursin e seminatë këtu në fushë Kosovë për trajner, dhe në vitin 73 me qenë se dhe atëherë janë kërku licencat adekuate për udheqin e ekipit, kam pas oferte në Kosovës, vetë atër një përmirësim lori këmë falë. Atëherë Radniqken bashkë në atë kohë e ka ndru emnin dhe është qujtë Kosovë e Vështrisë. Kështë qytë me Kosovën e Vështrisë kam qenë për i vitin 73-75, që do të thëtë në moshë 28 vjeqara kam fillu zëjën e trajnerit, dhe prej vitit 75, klubi futbolistik Trepqa është klubi i parë, dhe më thonë që ishte garonë të në atë kohë në ligën e dytë ishë federative, grupi Lindje, dhe kanë qenë dy grupe, për herë të parë inkuadrën 5 futbolist, ishë futbolistëve, dhe më thonë në marlonje punë si trajnera, është klubi i parë, që ka qenë një kopjemi modelit të i klubeve të mdoja në Jugoslavi, Hajdukut, Dinamos, Partizani, Zvezë, dhe më thonë, që prej vitit 75 në njërë profesionale mirë me zënë e trajnerit. Me gjithatë dhe pse kene qenë në ligën e parë, ligën e dytë faktikisht të Jugoslavis, bashkë me si krye trajneri Trepqës kene arritur në finalje të kupës Jugoslavis, ku në poshtën e nga Rijeka, në Marakana të Beogradit, para 26.000 tifazëve, apo jo? Po, ashtu e vërtet, vitin, dhe më thonë,
Trepja ka hyn në ligën e parë në vitin 76-77. Edhe atëherë kam qenë ndihmës, mirë po shef ka qenë, do më kryej trener ka qenë Jakup Abrashi. Pastaj e kanë angazhuar pas hyrjes në ligën e parë, Dušan Varrigje që është këtu. Dhe kemi pas rezultate katastrofale në sezonën vjeshtore, ajo është shkarkuar në sezonën pranverore. Pas përgatitjeve që i kishim bilën Dubrovnik, e di kemi qenë përgatitje. Dhe tëm pjesën pranverore e kemi udhëheqë në tandem, domethënë së bashku, domethënë tandem, edhe pse ka qenë e parritshme ne të marrim pika dhe të mbesim në ligë, domethënë megjithatë kemi arritur që të lymë në finale të mëdha, domethënë me 24 maj në vitin 78 me ekipin e Rijekës, ku kemi hub në lojën shtes, ashtu po mendoj në diku minuta 112 po. Para prakisht them ashtu edhe para se të hym në studio, ashtu po që Cimili ka pas dy shanse, ashtu po kolosale që ta ndjerin minutën mirë, po mirë futbolli është i tillë. Është interesante edhe natë ndeshje na ka referuar një refer, i Nishit Ristić, i cili është përshëndet me referim. E që ka, do të thotë që ka, nuk ka qenë bësh ashtu po mendesh normale, mirë po, që e kështu. E që sigurisht pa alibi, mos të arsyetoj mirë, po sigurisht që e ka ndikuar në rezultatin përfundimtar. Pastaj ndalim me të vllaznimi Gjakovës, ku e keni drejtuar gjatë edicionit 83-84, edhe arrini suksese më të madhe në historinë e klubit, asaj kohe në ligën e dytë të Jugosllavisë në vendin e 8 apo jo. Po, atëherë tham Lori kanë qenë dy liga nga 18 ekipe, lindë dhe Perëndim, vllazimi për 14 vite ka bogare në kontinuitet, mirë po ka ashtu, bëdham një vit, dy pasaj kara, ka hy, mirë po për 14 vite, në vitin 83-84 i kisha ofertin në bëdham vllazimit, dhe atë vit ashtu duke ju falemderu mas pari vetë futbolistëve, pastaj edhe kryesisë e klubit, kemi pas plasmoni më të mirë për këto 14 vite vllazimit, domethënë vendin e 8, prej 18 që ka qenë derisa plasmoni më i mirë vllazimi deri atë kohë ka qenë vendi i 13-14, domethënë që ka sepse atë kohë katër ekipe largu prej ashtu, kështu që do të thënë kemi pas një sukses, edhe një herë po them duke ju falemderuar dhe unë e gjithmonë atë meritën kryesore ja pe futbollistëve, kështu që kemi përmendur them në historikun e vllazimit është plasmani më i mirë i vllazimit në ligën e dytë të federatit. Pas vllaznimit te Prishtina. Fillimisht çndim trajneri Vukašin Vishnjavec. Po. Edhe ashtu mirë, ai ka ardhur me një oreol kështu po mendej pe i Vardarit, Shkupit, me ashtu një trajner ashtu se kishte me Vardarin pat një sukses dikon ka qenë në 4 ti 5. Mirë po, me thonë dhejtë nuk ka qenë fare i pranumë, as për publikut, as për i futbolit. Të që në sezonën vjeshtore dhe kënë gjirën e 12-13, kishim shumë pak pika, i kemi pas 12 pika, i shkar kohët, dhe në atë kohëm kryesia, dhe më thonë, e më rëndë si ashtu krye trajner, ishte ditë të hane, dhe resa ditë të mërkure, kishim ndeshjen me Crvena Zvezda në Beogradit, domethënë për dy ditë si ashtu, kështu që debutimi im ka qenë me Zvezdën e Beogradit me rezultat 1-1 ditë mërkure. Pikë të cënë pastaj e kemi kompenzuar në Këshiq, prapë kemi luajt ditën e diellë, kemi luajt prapë 1-1, po duhet të them debi ka qenë me pikë 21 nëntore, dhe ato e më imën ka qenë 84. Edhe pas përvojës disa vjeqare të Prishtina. Faktikisht e udhëheqni për 6 muaj Prishtinën, para se mu transferu të Shkëndija e Tetovës. Po. Si ka sunimi Shkëndijës ka qenë inkuadrimi në ligën e partë të Maqedonisë, apo jo? Jo, Lori, të më falë, dhe një përmesim këtu. Jo, me Prishtinën kam andu të thonë në ligën e partë, pas të i prapë me Qion Sindi, prapë me Fuadin Muzurovishin, ashtu një vetë, 86-87 ka qenë kërkesa e vlazimit prapë, dhe më thonë që të hazohëm prej ekipit të Prishtinës, duke mëse shkëputur mardanjën e punës, edhe edhe atë vit kemi pas ashtu sukses, prapë po them duke ju falendurë futbolistë, kemi fitu kupën e Kosovës. Me Trepçën bile finale e di kemi në fushën e Ramiz Sadikut, kemi mujtë 3-2, Ardiani atëherve që ka fillut, me thëmë, ka debitu, dhe me 10 lojtarë Trepçën e kemi ashtu 3-2, me 2 gollat Ardian Kozikut. Edhe ajo ka qenë një sukses ashtu i vllazimit. Ishim dalë trenerët e gvitin adhe të ne, me 20 gusht, saksesh ku edhe bëni selektori i reprezentacionit të Kosovës, dheri në vitin 96, pas taj periudhen në vitin 91, kur edhe prishet Liga e Jugosllavis nga Prishtina, për shak të presionit të vazhdushëm që keni pas nga pushtusi serbe asaj kohë. Lurik, po, vitin ashtu, vitin dhe më thonë, mas taj kam vazhdu Prishtin, vitin 91,
Prishtina gjithashtu ka qenë domethënë kemi qenë në ligën e parë, në ligën e parë B. Si thoshim atë. Dhe mirë dihet shu represioni apo po më dhe çfarë represioni ka ushtruar popullat, po më dhe politika së rënë atko. Kështu që ne ta them edhe këtë që Prishtina ka qenë klubi vetëm në të gjitha degët sportive që ka qenë në rang federativ. Domethënë që thash edhe më përpara kemi qenë në ligën B. Mirë po, duke i parë të gjitha ato rrethana, ne ashtu 9 muaj ditë nuk kishim ashtu marrë paga, Prishtina për herë të parë nuk shkojmë në përgatitje, kështu që me 22 gusht aty vetëm një përmirësim lorik, kem ftohemi për një ashtu takim në kuvendin komunal, të cilën e udhëheq kryetari atëshëm Zhika Mitrović me gjithë establishmentin e atij serb normal të gjithë serb ashtu pasi që domethënë atë në ato poste shqiptar nuk kemi pas qoftë në organizata qeveritare apo edhe të tjera. Kështu që në atë mbledhje kanë komunikuar ka qenë pikërisht 22 gushti vitit 99 është komunikuar domethënë kryesia prej 13 ashtu anëtarëve ku nuk ka qenë asnjë shqiptar. Janë premtuar kemi qenë tëftuar me futbollistët, janë premtuar ato pagat prej 9 muajve, këstat e kontratave, banesat, të thotë kanë qenë disa lojtarë, 3-4 lojtarë, në mesin të në kam qenë edhe une, për gjitha kanë thonë ato do t'i krymë shumë shpejt. Mirë po, pastaj, ne para prakisht kishim lujt me, në deshin e parë kishim lujt në Shkup, me ekipin e Balkan Stokok. Soko Komercit dhe kemi mund 2-1. Dhe e pritëshim, ajo ditë ka qenë ditë ejte, ditë në dilë dhe pritëshim ekipin e Mogrejnë të cilën Lujke edhe Zoran Batrović. Dhe duke pa unat situatë dhe më thonë që s'ka asë një shqiptarë, ashtu po më dhej në atë përbërjet e kryesisë, kam konsultu vetëm dhe mdim se kështu po më dhej bashkëpunëtorët e mirë Shefqetin dhe Cimilin dhe më thonë që unë do t'jap dorheqe që t'ashtë, të që atë moment ja u kom komuniku me njëherë dorheqen time, t'ashtë më ledhin për ndryshe kam dhe që Zhika Mitrović kryetari, dhe mirë, aty ka qenë një scenë pak ma, ashtu janë ngritë me njëherë, mirë, kanë thonë që në klubin futbolistik Prishtina mbretëron iridentizmi, kjo njeri e tregoj krejt, ashtu më kanë qujtë edhe iridentizmi. Ashtë prishë ashtu mbledhja, dhe pastaj, do më thonë mirë, janë ashtu urdhun sekretare që ditën e dille, do më thonë nuk kanë ndeshje, do më që anullohet ndeshja me Mogrenin. Kështu që, pasi që edhe në atë kohë ishte formu me 20 gusht, ishte formu edhe Federata e Futbolit ashtu të Kosovës, për nështë a për 10-15 ditë, me thonë edhe klubet e tjera, se me thonë të drejten të gjithë në një mënyrë i kanë pritë Prishtinën se si do të vepronë, është edhe Libra, Agim Binako, dhe me thonë që duke pritur ashtu Prishtinën, shto që për një kohë prej 10-12 ditëve është formu Liga e Pavarur ashtu e Kosovës me 20 ashtu e ekipe, dhe them që pashtë subjektivizm, Prishtina ka qenë një promotor i formimit të Ligës e Pavarur të Futbolit të Kosovës, atë vitin 91, duke së bashku me të gjitha ekipe tjera, dhe mendoj që Prishtina në atë kohë ka vepru si trimi mirë me shokë shumë që të nështu që pandaj është formu Liga e Pavarur në të dhëmë e Kosovë me 20 klube, dhe premjera e kësaj Liga ka qenë me 13 shtatorë, ndeshja flamurtare i Prishtina, ndeshja të cene Prishtina ka 13. Dhe që kjo është ajo, dhe më thëmë... E vlemë përmend që përshkak se nuk ju kanë liju as fanilat me i marë të klubi, i një detyru me lujt me fanilat të flamurtare. Po, kemi huazu, po, i kemi huazu ato, dhe më thëmë këto fanilat. Kështu që do të thëtë, sepse normalisht, gjitha rekvizitat kanë metë atje, përdo në zdeshtore të stadiumit. Kështu që aty, dhe më thëmë, fillon edhe Liga ashtu e Pavarur e Kosovës dhe në qatë ashtu, dhe më thonë, period me njëherë, ashtu më të aktuajnë e si seleksionus, federata, kështu që fillon e jo. Perioda e pavarësimit të futbolit kosovar, theme dhe njëherë, duke ju falendurur dhe gjitha klubeve tjera, të cilat dhe më jenë kyqë, birë po, mund të theme dhe edhe njëherë, po theme pas subjektivizm që, me të vërtet, ashtu Prishtina ka lujt një rol të madh në formimin e kësaj lige, edhe njerë, po dhe me të gjithë të tjerë, me të gjitha ekipe tjera të cilat janë kyqë në këtë lige. Trener, kjo është me pak ta qka mundemi me folë për karierën e juvë, po përshka këto minutajës, për detyrohemi me kalu të pjesa tjetër e formacionit. Pak pa hy këto, do të me theksu se
në biset që e patëm praprakisht, për zgjedhjen e keni bërë për futbolistët që keni bashkëpunuar me ta për më shumë se 3 vite, apo jo? Po, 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 ashtu e vërtetë, po, edhe, në koordin me juve, po. Po, po. Në gjithë këto gjenerata, po besoj që edhe për zgjedhjet e tyre ka qenë goxha e vështirë. Gjithë këta lojtarë që kanë kalu nga durët e juja, emrat të mëdhej të futbolit edhe legendar të futbolit kosovar, apo jo? Lërikune konsideroj si fat ashtu, edhe privilegjë, kam thonë sa herë pa e përse edhe këto që kam pas fatin që t'jem ashtu pjesë e disa klubeve më të mëdha shqiptare duke filluar, do të thon prej Trepçes, Prishtinës, Vllazërimit të Gjakovës, Shkëndisë të Tetovës, si edhe atë fillimisht që thash Kosovës, Prishtinës që kam do të thon kam startuar si trener, apo që kam filluar si trener. Është me vërtet ashtu një periudhë e gjatë, do të thon etapa ashtu të ndryshme dhe është me vërtet ashtu mirë tani trajnerët Lorik thojnë trenerët shpesh gjinden në situata, do më thonë, në ashtu të ambla, mirë po dhe të vështira. Mirë, atëherë do më thonë, situata të ambla, kur i ki të gjithë futbolistit të ashtu një disponim, nuk ke lëndime, nuk ke kartuqa, ku të adione, dhe i do më thonë, i zgjedh ashtu më të mirë. Apo të kundërte në është edhe situata trenerit të vështirë, dhe më kur ka lëndime, ka kartone, ka përbërën, e ka përbërën, këtë rast une jëmë në një miks, dhe më thonë. Po me gjitha the, mirë, e the, dhe më thonë, jemi përcaktu të, dhe më thonë, me ata futbolist të cilët kemi bashkëpunu, apo dhe që me të cilët kemi qenë në raportin trener ashtu, po më dhej futbolist, për këto vite jam mundu ashtu ta bëj një formacion duke ju falendëruar të gjithë për bashkëpunim dhe duke të gjithë ju dëshiruar po më dhej ashtu jetë ashtu të mirë në jetën private dhe shëndet të plot. Ne tash me pëlqim dhe ju, dhe me thamë, me qenë se është edhe një periode gjatë, janë edhe, dhe me thamë, mund të them që elita e futbolistëve kosovarë, janë dhe me thonë ashtu kanë qenë, edhe njerë thonë, me kam pas fatin ashtu që të jenë pjesë e këtyre ekipeve, ku kanë qenë elita e futbolistëve kosovarë. Dhe e kam ashtu një skem 4-2-3-1, skem, cila është skema ma fleksibile në futbol, dhe me thonë ku mundet marrë deri transformimi, dhe me thonë i kësaj skeme në pjesën e fazive, shkonë deri në 4-3-3, pas e pjesën dhe fazive 4-5-1, dhe për gjithdo vend, jam mundu, ashtu më dojë t'i respektoj, është nështë e pa mundet të gjithë, mirë po, kam caktu nga tre, ashtu... Për pozita, po, nga tre futbolistë, duke filluar prej... Mu i bëja filluar, po, për portierit fillojnë... Prej portierit, okej. Këtu, dhe o thote, këmë shtu, është Zhaveli, është Emetje dhe Beselica, Ahmet Beselica, po. Në pozitën... Dhe më tonë, si më projtë i gjatë, po. E kemi shtu, po më dhej, Skender Shengyllin, Agim Canën edhe Armen Dalkun. Deri sa në pozitën e majtë, dhe nëse nga bëjë këtu, okej, Treshin. Treshin. Okej, e këtu. Kemi Faton Domine e ndjerë, e kemi Isa Sadriun dhe Abdyl Belopojën. Si stoper këtu i djafë, kemi Erdogan Celinën, kemi Gjevdet Muriqin edhe Gani Lapashtitë. Falë, dhe të kartësh. Po, e këtu, vetëm pak ma kjo përgjajnë më thonë. Këtë majtës dhe me thonë stoperin, apo bëmë i qëndërbrojqin e majtë, është ndjeri Favzi Rama, pashtaj kemi Debadik Curin, po edhe Arnor Morina. Në anën e majtë, këtu e qëtëm, e kemi Faton Domin, të ndjerë gjithashtu, Isa Sadriun, si edhe Belopojën, a thash, a? Po, nëse t'ga po, okej, fa. Ta e vështë me sfërshorë defanze. Okej, me sfërshorë defanze. Ajde, tash, me numërën është tas, a me shumë atje, po, dy, ashtu përndoj, param pojtës. Okej. Edhe gjashtë. Okej. Dy këtu param projtjes, i kemi...
depozitën e djath, më dhënë është Ramadan Cimili, është Ramadan Cimili, Rafet Prekazi, po edhe Said Kelmeni, më dhënë kështu djathas. Majtas e kemi Fadil Muriqin, më dhënë këtë pozitën kështu majtas, e kemi Faruk Domin edhe Gens Hoxhën. Dhe sa, këtë, po më dhe i treshen, tjetër që dhe më dhe më vinë këto, është, falë. Se Sulmus. Kujtim, po, Sulmus okay. i djathë e kemi ashtu. Kujtim Shale. Okej. Okay. O, e kemi Mensur në Gjipin edhe Edmond Drugovin. Dhe sa, Majtas, Jesen, okay. Majtasi, Ardian Kozniku, Ramiz Krasnici edhe Shremet Isufi, generatës asi, po është golash, ka qenë një gola shenu se shtu i, po mdej, i Prishtinës mas lupë dhe 55 gola nëse të gaboj kam. Në, të më thonë, në central, okej, me numre në shtaktu, central i kemi Fisnik Ademin, e kemi Jusuf Tortoshin edhe Afrim Tovrilani. Si edhe në këtu po model, thasht 4-2-3-1, krejt në këtë vijen do më thonë e fundit, apo Sulmusi pyka ma ekstreme, si e thua, arë më thonë Fadil Vokri, Marim Sahiti edhe Recep Gazio. Që kështu mirë, duke nështë ta moslem anashkallu mirë, po me gjithë të do më thonë, mirë, këta, këta këtu i kënë këtu një ja përëngjaj këti përdej skemë të lojë, këta ashtu, 4-2-3-1. Edhe pse sigurisht edhe shumë të tjerë ashtu e meritojnë, mirë, po me gjitha the, ashtu jam mëndu dhe më thonë të është e pa mundu me i përfshirë gjithë, mirë, po që e kjo kështë e parafështisht me qenë ashtu po me informacion. I disa gjeneratave, disa periudave të me thonë kohore, e që sigurisht ka dhe shumë të tjerë të cilët po më dhej, meritojnë me qenë këtu mirë, po është e pa mundë, ashtu po më dhej që një ashtu ti përfshisht të gjithashtu. Edhe këta që i përmend, veç s'ka nevoj për komend, emrat të mdhejnë të historisë o futbolit shqiptarë, se nuk po përshëndron vetëm të Kosovarë, se cili kontribut të pashëq në avancimin e futbolit normalisht, pa përmendi qëndër Sulmusin e ndjerë Fadil Vokrin ati që veç i gëzohemi edhe zhvillimi që e ka pas si kryetari Federatës të Futbolit, pas ta e inkuadrimi në UEFA dhe FIFA, për emra nuk kam qëka shtej trejnë ma shumë. Se cili për e tyre dhe më dhëmë ka dhëmë kontribut dhe se cili për e tyre ka qenë dhe më dhëmë në periudat them të sakrificës. Më të mira, edhe shumica dhe pëjtyre edhe më të vështira. Mirë për Fadilin nuk kemi qka, dhe më thonë, është një futbolist, dhe më thonë, i kapiten, ashtu i Prishtines, ka qenë pasaj drejtori i Prishtines, si edhe deri, dhe më thonë, deri në posin e presidentit, ku dje, dhe më thonë, ashtu, dhe më thonë, kemi hy në UEFA dhe në FIFA, kemi qenë të pranumë, dhe sa Fadilin ishte president me 3 maj, dhe 13 maj. Së bashku normalisht me gjithë stafin të cilin e ka pas me komitetin ekzekutiv që e ka pas sa. Them edhe të gjithë të tjere dhe me thonë kanë dhonë ashtu kontribut në futbolin kosovar dhe dhe me thonë kanë lujtë rol ashtu të rëndësishëm që futboli kosovar ta ketë një imazh të mirë në pamë të cilësi, se po sa qërësht në pamë dhe i këta që kanë qenë pjesë e ligës e partë të ishë Jugoslavisë, ku dhe më thonë futboli i Kosovës është identifiku dhe më thonë me disa ekipe që i kemi pasë, duke fillë për i Prishtinës, Trepqës, Llaznimit, Lirisë që kanë qenë dhe më thonë, e them gjithmonë dhe më thonë kremja për shlagu i futbolit është Kosovar, dhe kanë prezentu me plët ashtu merit futbolin Kosovar në ato kohra. Mirë po, kemi edhe futbolin dhe më thonë ashtu sakrificet, ku shumë për i tyre ka qenë ashtu pjesë, e që me dërtet ashtu meritojnë lavdata për kontributin që e ka dhamë. Trener, po të falenderoj shumë për kohën, pastaj edhe për zgjedhjen e futbollistëve. Kemi qitë një pozitë të vështirë, po besoj se normalisht emrat të mëdhenjt ke pas në menaxhim, po kjo është e bukur e kësaj rubrike. Nuk e di akoma të mirë, po tash, s'di akoma bote pa drejt, mirë po
nuk i kam kyqë, dhe me thaj, i kam kyqë futbolisht të thonë ashtu Kosovar. Për ndyshe, i ka dhe shumë futbolisht të Shkëndis, ku të me thonë ku me ekipin e Shkëndis, ashtu 95-96 për herë parë, kemi hinë i ligën e parish të Macedonis. Dhe edhe aty ka pa shumë futbolisht të shtu, përmdej, shtu cilëso, si është që ati Posmani, Skënderi, Jonuzi, tani veç trajner, dhe me thonë ashtu të minjohur, Gajur, Sadiku, shumë të tjerë kemi pasu për i Kosovës, Fadil Berishën e këm pasu, Radini, Njerlium, dhe mirë po, mirë, jo, përshka në vërtet në bazë të bësjetet që kemi pasë, dhe me thani jemi fokusu në futbolisht që ashtu në Kosovë, që në ligat kësovarë. Të nërë shumë falim të jere të njerë. Ishte kënatësia.